Ka bindjen se 25 prilli do t'jetë dita ndryshimit të madh për Shqipërinë, pasi me votën e tyre shqiptarët do të mundësojnë largimin e Edi Ramës nga qeveria. Numri 2 i LSI Petrit Vasili, gjatë një interviste për TV1 Channel, shpreh se qeveria e ka zhytur vendin në krizë të thellë ekonomike, si dhe ka shkatruar çdo hallk të shtetit. Dhe qytetarët më i fundit është i bindur që Shqipëria është një ditë shumë të vështira, dhe për qytetarët janë qartë që mund ta bëjnë ata kthesën e madhe, ndryshimin, ta nxjerrin Shqipërinë nga çështokaku ekonomik. Së dyti është një ditë shumë vështirë për se të kon një izolimi realist që Shqipërisë po ndodh, pasi duke mos ecur përpara ndërtim të degrimit evropian, mundësitë mëdha ekonomike, mundësitë mëdha komunikimi mbyllen, dhe Shqipëria ka vuajtur në palë si izolimin e para 90-s, dhe din që të gjithë kanë shumë qartë kush është fajtori. Ka vetëm një fajtor, i cili personifikohet tek kryeministri Edi Rama, që i ka rrëmbyrë gjithçka në duart e tij. Pra do të thotë që jemi në një çështokak shumë të rrezikshëm, në një moment shumë të vështirë, por me një frymë në dorë se qytetarët e dinë që janë ata që mund ta bëjnë ndryshimin dhe janë të gatshëm ta bëjnë 25 prill. Argumenton përse Partia Demokratike dhe LSI dolën me dy lista, duke akuzuar majorancën se ndryshoi rregullat për të goditur opozitën. Koalicioni opozitar është një dhe i vetë, rilindja, nuk po them Partia Socialiste, ndryshoi rregullat në mënyrë të njëanshme, të dhunshme, për të krijuar vështirësi opozitës në konkurim, për ta penguar që të maksimizoj votën. Dhe duke qenë e njëjta opozitë e bashkuar që në 23 prill të vitit 2019, pasi ndryshim objektivi, gjithë bashku për të larguar Edi Ramën, gjithë bashku për qeverisë nesër, por për të maksimizuar votën, garojmë me dy lista dhe për t'ia theshtuar qytetarëve të respektuar Shkodranë që na ndjekin, përballë do të kenë mbi 300 e ca kandidatë opozitarë, dhe përballë do kenë një ekip të vetëmuar të rilindjes që ka më pak si gjysmë këtyre kandidatëve. Rrëzon çdo mundësi që nëse PS del forcë parë në zgjedhje, LSI të bëj koalicion pas zhëllor me të. Kur ndarja është kategorike. Edi Rama ka zgjedhur rrugën të grabis, të vjedh, të rrash shqiptarët, t'i godas me gaz do të qelës, edhe këtu me Shkodër se ka bërë këtë punë dhe kudo, pra është armiku tyre. Ne me armikun e shqiptarëve nuk mund të qëndrojmë në krah në asnjë lloj forme, në asnjë gjë. Jemi vetëm përballë. E ka një përgjigje edhe mbi arsyet pse Edi Rama dhe majoranca i kanë orientuar sulmet ndaj LSI. Nuk kam parë ndonjë zgjedhje që të mos jetë sulmuar LSI-ja nga Partia Socialiste. Politika e qartë e LSI-s dhe principiale, pra, ti shërbejmë Shqipërisë jo vetes, ka qenë dhe mbetet një problem i madh për rilindjen e Edi Ramës. Thirrjet e ndërkombëtarëve për lista pa kandidatë të inkriminuar nuk i sheh si problem të opozitës, pasi Petrit Vasili thotë se ata janë sponsorizimi majorancës, që edhe kur garon e vetme i ka pjesë të saj. Nuk guxon të preket asnjë votë. Do ishte një shaka me zarar për këtë që ta bënte. Vërtet do përballej me një reagim të tmerrshëm. Po për prekjen e votës, sa takon listave i kam dëgjuar apelet ndërkombëtarëve. Besoj që vetëm një defekt kanë këto apele, që duhet t'i drejtohen në mënyrë të drejtë për drejtë shkaktarit vetëm të kësaj çështje që quhet rilindja e Edi Ramës. Rilindja dhe kur konkuroi vetëm pa kundërshtar, kishte një numër të madh kryetarësh bashkive të inkriminuar. Smundja, virusi, koronavirusi i inkriminimit dhe kriminalizimit quhet Edi Rama. Ti drejtohen atij. Në momentin që drejtohen dhe ky e kupton këtë apel, ti je bindur, janë shqiptarët më të qetë. Janë më të qetë dhe zgjedhjet do të jenë shumë të pastra. Në fund numri 2 i LSI ndalet tek situata që vendi po kalon nga pandemia COVID-19, duke akuzuar qeverinë si shkaktare të përkeqësimit të gjendjes, pasi në vend të masave konkrete ju përkushtua propagandës. Tash çka ka ndodhur? Ju keni eksperiencë me përmbytje si një lum që del nga shtrati, nëse i vë kufizimet e veta, ai do të përmbysë një sasi të vogël tokë. Rasti ti nuk i vasi me gjesë, ai do përmbysë përmbyt mijëra hektar. Kjo është një lum i dal nga shtrati, sepse në atë kohë ku mund të vinin pritat dhe kufizimet, qeveria donte të bënte propagandë. LSI po prezanton prej ditësh programin e saj elektoral, ndërsa brenda 8 marsit pritet të zbardhen listat e plotat kandidatëve për deputet, ku në Shkodër kryesojnë Agron Çela dhe Edmond Dou.